regull. Ai din më mirë tani. E te hoxha, po dhe për çka po, po aplikat? Vërë, do këtë qështu, krej, ka në pjekuun, jo, për pensionirë. Qëtë dokumentit të rjerë, po. Dy i ki, a thoi ki? Po, dhe... A, një dhe një, po, të vërë. Po, që më duke. Edhe për ka në aplikove ti? Për lova dhe për kunion. Na, ju të rguë na që dul, kush gjënë? Na, nuk kena, du me vëndërë. Po dhe antor i që sa i organizatë të bëhën ta, antor. A po në me dy qëfar organizatë të mëllakje? Kjo organizatë të pensionirë. E, që bësh antor i pensionirë, ta diktua me i mëto. Sa po e pagu dhe? 3 euro për një po, përse? Po, po, po. Për vlo edhe për grubu të vlavit, ka 3 euro, 6 euro. E qka më përmën ta që... Ta është një kohë që i qesin që të pojë, që shpatojnë. Ka pensionera i qesin, i qesin. Kërë shumë i qesin të pojë? Se dina e dinë këta që ju në qëtë ose, në nuk e dina... Qështë i ka të pojë? Juve, kërë shumë i tha që... Qështu? Kajshia, misia, jo e vëllë jena shkuën që qatë, jo e antarësohën, jo... Ja, antarësohën. Zdi gjongës. Pra jo bojë prejt një 500 euro që kam një qitë që vëja, për me shtu vaflikime, va? Po, qasë ju pa prejsim nësa i qesim, një qiqin një, mas i qiqin, shka tina me bojnë. A vjen shpesh në këtë organizat, a nga pjesë me nej organizim, va? Jash në sët, ju morë mi dëzun që të ullësit. A ki qenë ma jërë? Në këtë organizatë? Që një vetë unë i më dollë penzionë. Që një vetë? Po. Këtu në Malishev është të qartë. Pensionistët e nduke i paguar 3 euro për diçka që nuk e din as vetë. Dëftesa që ata pranojnë është në dëftesa për antarësim në shërqatë, mirë po për diskutimeve që i dëgjua me pensionistët, ata nuk e kanë të qartë se për çka po paguajnë paranë. Ne po im brenda me taku Alejo Nuezajn, që është kryetari pensionistëve në Malishev, për me pyet pse po i marrin paratë prej pensionistëve.